Une jam Rahim Ibrahimi. Ku je ndrume? Edhe une Sadi Ibrahimi. Sa vjeçari? Une kam 48, se ha dita. Mashallah, me shëndet, qysh me një vite? Mirë. Po ju ndërum sa vjeçarin? Une jam 73 e 2 muaj. Edhe 2 muaj. Qysh benin vetën? Beni, dhe që tash mirë bodh. Une jam shtetet jashme Gjermani. Që sa vite? Që 52 vjetë e gjysë, pe 70 së në jemë Gjermani. Këtu ke orë në pushime? Jo marë në pushime që 3 muje gjysë. Qysh po kalan? Dhe i tash mirë, dhe ditë jemë konë në Nëlqen, dhe ditë në Nana Ilje, dhe ditë jemë konë Lozhan. Kë ke shëtit? 30 ditë në ujë këmë qua. Me kënë shkove? Me shëqen. Edhe qysh kalove? Bashë mirë. A, që të regam të kur ke qeni ri në atë kohë, qysh ka qeni? Paj, konë pak ma shtirë se fukara loku, konë ma i rone, ma veç shku më në Gjermani e përmisu me të na, ma mirë. Qaj, sa antarë të familjes kini qenë atë kohë, kur ti e konë thëmi? Unë e kur e më konë thëmi, përmi 20 antarë e në konë. Me qaj një mirë si familje? Pa ma te për me bujqësi, me dektëri qështë. Ta ne i na shku më në Gurbetë dhe... Sa vjeqor ke qenë kur ke shku më në Gurbetë? 26 muaj më shku në Berlin. 20 vjetë. Cila ka qenë arsye aqë pëse ke shku? Jena shku veç për i dare. Se këtu kanë qenë? Kanë kushtet e shtira, atje shku. Na jena shku në përmjet bërëve në vetë, edhe një 2 vjetë dhe ishëm e punoj me këthejëm, shku më atje, metëm, i morëm gratë, qëllëm zëj, zëj të në përqelin zëj dhe më u këthin kësër një jo. Asë, këtë atje jenë? Kretë, për mi 60 antarë jenë të familjes të në. Ta pësë edhe bashurëtën, të rëga me ndërume, kur ke qenë të vajzë atër të shpia, qysh ka qenë jeta në atë kohë? Ka qenë jeta si fukara lak, 7 mëtre e në konë, 2 vlazni. Me qa u mërshë si familja të? Edhe me qështë me mëtësi. E juve vajzave, a një dole dhe ju? Ju. Qa ke vaj ju vajzë? Kena punu e pëtu kanë, mëllat, kena mledhë. Edhe që është të kena një mu bopë, së në unës ama dalë për jashtë ju, se këtë njësë në kalë njëmë. Se u të që përmorë në i burë për botë në unë. E në shkolla, a ke pas mundësi? Kom pas mundësi, për së më kalë njëmë, baba. Heq asë një ditë? E motra tjera? Vesh një mëtër me vëgjë au konë në shkollë, dhe të vjetë qërë. Edhe a mërzit që ju tjera që së përmë shkollë? Po mërzit shumë. E qa bëjshit të shpia ju si vajza? Kësi kep shumë, qenit shumë. A kini qëndit? Po, bëjshum gati, qashtu. Kusht kam su me qëndit? Mëtrat, mëtre modhe, kunota, qashtu. Po me pregaditu shqemat, kam su në ona? Ju, se s'kem pos vakt. Duh me punu bob, sa nej, edhe më shkuarit 17 vjetë. Jeshtë 17 vjetë? 17 vjetë, 21 rabi më shku në mëse. Kjo konë Gjermani. A ka qenë atëherë me mësit, apo? Me mësit. Kushta gjëtë? Në kushërin i tina, bo mësit. Mas pari keni qenë fejum tani? Tana e në martuë, mas 2 vjetë. Mas 2 vjetë, e ke po në herë dirisa? Jo, kur se këm pasëm ka po. Tregëm, kur të fejum, qatë blejtën këtë burët? Amë për unë koferë, me kësnake, me qëty, me qënisë. E ti qka qove? Unë e qëva qështë të folna, kunotave, kunedve, qënisë. Riza. E para me se mu martua, ka qenë edhe atëherë kana gjegje? Po, kana gjegje mirë ka për nësish, ka le nësish. Qysh ka qenë? Shumë mirë kana gjegje, në këna njësë për shemëllë në tejten, në gjëmonë këna kojtë sinuse, në shtunën, në dilën një nashku nuse, dhe në tonën, këna mojë ditë grove. E ku shkove nuse, që është pretën familjatë? Shumë mirë, më kam pritë, shumë mirë më kam pritë. Me vjerën, e ke qëtë vjerën? Po. Qështë e kaleshë? Mirë shumë mirë këmë kaluë. Atë ka qita një tonën si nuse? Po, jena shkuën, përshem, po. Për këshë jena dollë, jena si shumë mirë këmë kaluë. A të shëmë e pregadit u shëmë se këtë pas ke qenë? Jo. Kënota e dytë më kam suë. Kënota e dytë më kam su me gatu krejt. Mëtë mëtë së më kanë shtinë mogje. Mas mëtë mëti jëmë vetë.
një mësume ka krejt. Edhe ke pranume i moshë? Krejt, kom pranume i moshë dhe i mësume. E burrin kër e peperet, por atë pëlqej? Po e më pëlqej, në nëse, kër e më një kom po dhe s'ko tjetër. Ta pesu dhe bashortin. Sa vjeqar ke qenë kër je martu? 23 vjeq. 23? Po. Keni bo dorsëm? Po, normal. Qysh ka qenë dorsë, Martu? Dorsë, ma okon këty njerë me kazana, që ashtë me pregadit vetë, kuvari në duhë me thirë. O, gja, o bëjke shpenzime në atë ku për me bërë? Jënë bërë shpenzime, po jo që ajtë mëzë një kalanicke në hongrë dhe dëmët vetë. Edhe që u pregadit ke, që farë ushqime? Po, pasull, këmë per lakën, qëtu. Me qaj në shku me morë nusën, atëra ka pasë? Atëra me kërtë kijeve e në shku. Ty s'të kanë lonë me shku me morë nusën? Jo, marë që farë. E ajtë regom të kure pe nusën atë pëlqej? Po. Si nusën? Si nusën ka pëlqyët, dhe tash mire kem ka luajt. A tu ditë e parë atë martesës si një djallë pi beqarisë martesë, që sheshen? Mirë shumë. Në me të 27-ën gusht, 72-ën jena martu. 50 vjetë e këna bo si vjetë 27 në gusht. 50 vjetë martes, po. Të rëgëm a këni pos në armës marvejsh, jo se? Ja, mirë, dejta është mirë, bol të ashtu kënin edhe ma mirë, të ashtu e na plokët, mi e në rritë. Ma mirë, po kalon i më pleçnia. Në dine si po, se pak ma probleme kër janë thëmija. Se? Se thëmija, po të... Po ka pak ma probleme, veç mirë, kryesor janë mirë, s'ke pos probleme, nërmi vetë i mirë shumë. Sa fëmikin? Fëmikim, 3 vojzët dë djemë, 9 vjetë s'kena pasiq, mas 9 vjetë i ka falë zëti, 3 më kanë lënë Gjermëni. Të regëm në atë ku në gjatë? 84 të ne këmë morë dhe shoqën në Gjermëni, pe të lapjenë me mikoni pari, që këmë morë në shtetet jashtë me. A të thënë, a ke pasë para gjukime? Gjukime të në vëllajën që ditë, qysh me morë të na këna menu si po këthe ma... Ma qëpetë në Kosovë, po se shkonë rejnë heqë. Tërg... Pezion jëmë, që 8 vjetë këmë dollë pezi. Qysh është e ndjenja me dollë? 41 vjetë ja këmë bu Gjermonit punë. A është ndjenja e rënë me dollë pezion, a ju? Paj pak e rënë, po e një 2 vjetë gati pak marën, se në mësu me punu e dikur të ashtë e në mësu të ashtë më nejtë. O, që ta bëni pytje, gjatë asoj kohë në më vjetë që s'ke pasë thmi, a ke menu me mon Jo, s'ke menu e që me i mëtë, jesë, jetë është nesëra, volim. Edhe ti vali, zoti, 5? Po, 5, mi ka vali, 3 vojze ka vali, mas bori, të anaj, dhëtë jemë 5. I kitë martum të gjithë? Po, njën dhëtë martum, po. Krysërja mirë, në përpunë e në Gjermëni 3, ka linë, 2 jemë e një vojzë, 2 më kanë linë këtë në Kosovë, që është. Edhe të gjithë janë në Gjermëni? Të gjithë janë në Gjermëni, të anë. Se 54 se në shuqin e këmë morën në Berlin. Ta pësë edhe bashurëtën. A u gëzove kur të murë burri atje në Gjermuni? Ja, së u gëzove asu idhën e va. Se ma spori kësha në unën e bobën këtu, e këti nëjë ditë që në prindë, kësha që më nejtë mami këtu në Kosovë, se më shku në Gjermuni, mësë me po bobe në unë. Po, a më rëzët që këtu e pa burë? O, po, a jë, qështë më rëzët që atëre? Kërë ju konë bashkë e në mërzit, a kërë dova, a morë me veti dhe. Qështë e kalesha atje? Mirë kalesha shumë. O më të regoj i ogjë që i keni 3 vojza e 2 djemë. Po. Isha Allah me jetë gjatë. Të regojmë, i keni të martum, apo? 3 kemë martum, 2 jo. Po, e kanë gjithë fatin e jetës me? Jo, vete kanë gjithë, vete kanë gjithë. Se kanë gjithë ju këna thonë mërni dhe s'ka tjetër. Ashtë mami lukët ashtë që pijojnë fatin e jetës vetë atëherë me mësit? Jëllë mami me mësit. Pse? Pse dakë i këpijojnë, dakë i këpëdohën. Qëka kja? Të nëhe këna gjithë fatin, veç nësë këna me mënu me më do pej burri. Me që jetën me qatë burrë dhe me qëta fëmi. E me qëtë familjet burrit, ta shqyët, ta shqyët, ta shqyët, ta shqyët, ta shqyët, A ki bori, a ki halori? Po, kam rinë. Qështë e kalonë? Shumë mirë. Një pa mbesa? Edhe njësa e një pa kam, shtatë. Të regam qështë është e ndjenja me pas një pa dhe mbesa? Shumë mirë është. Shumë afarti duë një pa mbesa, së fëmin e një. Zesë kem pas vakë me këqyës minë, e kështë shumë i dhënë. Kështë ke kënë mund punë, dhe në të rëzveke.
atje tref një këmbëzit, dhe a bësha bukën goti, dhe vike, dhe a një kënej, me thë një marsha, minë si këmë që asë një më kënë dëgë, adi në këmë të kërë. Veti këmë mojtë, veti këmë që në shkëllë, këmë këthyje, ashtë. Të rëgëm, a ishe këthy për gjithë në Kosovë? Për gjithë isha këthyje. Si shë shku ma? Jo. Dhe që ku i thmive. Ku më ne, vesh dhe vetë atë shpia mo dhe më të hongër. Të gjithë në punë? Po, të gjithë në punë. E shpia mo dhe. Po, e zeta e ki opër? Po, për së këti kam. Tri jatë. Tri njënën e kam pa martue, dy kam ofër, edhe djollin me nëse kam ofër. Të më të regoj bashorte që një dollë, këni shëtit, këni shkundetin, boja, që shkë një kalu? Një shumë këna kaluë, shumë. Apo tash për të shëtit burin? Ja, më ka shëtit gjithë. Gjithë, edhe kur një kontë? Edhe kur nervëz në me burin, në mi vitë së këna posë, heqë. Asë një herë? Asë një herë, asë një herë. Të rega ma e konë gjeloze, kur e konë e një? Jo, kur. Heqa? Heqë, kur që më konë gjeloze. Të në më theshen që është po re burin në Gjermënie pa ty. A i ma edhe në ka grua në nështë e sha. Burre për 7 grashtë. Kur s'ko menu, heqë, kur s'ko më gjelezu në talë. E bashorte, a ke qenë ti gjelaz? Asone jo, asone si më konë gjelaz. Sa vite ke nejtë pa bashorte atje? Gjelaz e unë 3 vjetë më konë i pa fejume dhe i pa martume, ta ne edhe 12 vjetë këm nejtë pa ta. 15 vjetë? Veç pe i bje 15 vjetë, bas 15 vjetë e këmë marë edhe. Ndënë në banes, i morëm edhe thmi se 2000 një patëm një nëkosës, o do kemi regullu letrat, banesat të nëjë për 2 vetë, me vogli do kemi logarit për, edhe për thmi, Gjermoni që ashtu i ljupke drejtat, me i posë, kryesoria banesën e këna posë me 3 dhëma, mirë bodhë. Sa u konë e vështira atëherë pa bashurte me... Pa bashurte në konë shumë shtirë, mas pari duke kemë punu 8 euro ose 10 euro ose ma shumë, e marë me pregadit vetë me tana. A deshe me pregadit u shumë? U duke kemë mësu s'kishe qare, se lip kemë hongër. Po jo, me pregadit e kemë pa pregadit shumë mirë, e tane kure mëra shuqën e dhe ma mirë se kure e rëdhë e gjë shumë hazër. E gjë është e bukën hazër? Po, me tana hazër. E tash qa bënd të nditën o gjatë jenë në Gjermunim? Po, dhe se dëllim, kem të shu, ka herë dëllim, shëtitëm, jë, kom edhe vlonë, familje, edhe me familje, s'ka dhe na jem ka lablakat. Shumë njënit e tjetëri, besa unë e shkoj edhe në gjami, kom gjami në tërgjve, falim, kem tri gjami e janë shqiptarve në Berlin, si falim shqiptarve. Mirë botë. E këtu në Kosovë, që po bënë në gjatë ditës? Këtu të kaldovat një mujë e vështë në ujke në nejtë. Jena shku 10 ditë atje, mas 10 ditë e kemë në orë, a 15 ditë shpe, të nëj a 5 të nëna në ilje e nga konë 10 ditë, veç kryesurja, dhe i tash mirë që 3 mujë gjysë gati 4 jemë këtu. Kur kemi shku në Gjermani? Njava se të vjenë, ka sët një javë, këqyru me shku. A gjatë kësaj 3 mujë që kënajnë Kosovë, këtu rinia, sa të ka pëlqy? Rinia mirë bodhë, veç rinia të cilin të pëtë që veç këqyru me doljak. Qa ju kështë thonë, të akina i përësit? Unë kësha thona, rinia kretë më mirë, u konë mas mirë, më u këthy dhe të tëndë në Kosovë, se jem është ikë për këtu ujtë. Se me vend lindin në ko gurbeti është e ronë. E qaj se nuk e di veç me dalë, veç gurbeti shumë e ronë është. Bile si dhe mos për ne u konë i ronë, se në konë edhe pa familje. E kërë ke marë familjen e kryu me dhe thmi pak ma letërt. Loke, që është përkallon këtu në Kosovë? Shumë mirë përkallaj. A ke mujtë më qmallë me familje, me të dashurës? Po me mëtra, me vlazni, vesh një vlaka, atje në Gjermënie, e vesh një kam këtu në Prishtinë, kam një pa mesa këtu edhe, që është të promim konë këmë bujtë më të revogël, me gjithë burë dhe bashkëm, ku të shkëm bashkë. Ka të shkëm veç bashkë? Bashkë, ka shkëm veç bashkë. Hetë së pëdoni, a? Ja, heshtë, se kënë njëtë më vdove, shë këtë nga do për e nja. Ska tjetër. Edhe kur t'ju dojnë për e nja, ishola nga të ngatë. Amin ishola, amin ishola. Loke, këne kështë falenderu për mes kamerës? Kretë kështë falenderu e
i shola të gjithë mirë, kush është me thjoç, gjithë mirë, kalifshin, edhe shkryfshin, fëmin, qika, djelë, qika mërlin, gjithë i përshëndit. Qëtani përshëndit. Po jo, ndërum, kënë e kështë përshëndit për mes kamerës? Mas pori kështë përshëndit fëmin. Dy, tri vojza e dy djem e nipa e mesa shtatë. Nipa mesa i kam. Tash apo ki ku mu mirë me ta? Po, vëlla, çdo ditë ka zdi sa herë që të në telefon në thrasin, në folim një qik, bile 4 vjeç folim me ta, i tha, shu që tha, që shje qika jem, mirë tha, e nonë, thë kur mëlla, tha jem, i knaqëm me ta. E, falim dhe edhe të folim edhe vlaznive, familjes përgjësi. Une ju falëndroj shumë për kohën, edhe që më tregut pak për jetën e juaj. Po mirë, dhe tash mirë e këtu këmina që avjen nuk e dim. Inshallah, çdo herë do të jeni mirë. Inshallah, edhe ju, inshallah jeni mirë.